në Tiranë të rrafshin të bitë. E dhe ta nga njëzë më dhinë. Hese pak më më rrafë, njëzë më dhinë. Zjarën që ka rënë më rëmë, si që ndonë problemi saj? Dhe dëmtuat kur ora e qytetit? Që në rreth orës 11:30 të natës, njoftohemi që për një zjarëvënje në një ish vend depozitim të mbeturinave prej viteve në Kubin, u tashmë prej një viti e gjysëm mbeturinat dërgohen në landfillin Bushat dhe ky është i mbyllur prej një viti e gjysëm. Janë marrë gjitha masat për shuarën e zjarrit edhe për menaxhimin e situatës nga gjithë emergjencat e bashkisë Kubin. Edhe në këtë moment po punohet bashkë me mjetet të bashkisë Kubin, me zjarr fikse, me tubacione të shtrira për të mbyllur gjithë vendin e pozitivit. Nuk ka asnjë dëm në kurorën e qytetit. Thjesht po marrim masën që të mbyllen, dhe duhet të theksoj që është një zjarrvënje e qëllimshme në orët e vona të natës, pasi ky vend depozitim për një vit i gjysmë është i mbyllur nga bashkia Kubin. Zonë kryetar, ka lidhje me fjalimin që mbajti Rama ti për qytetin e pastër që çaj përket prefekturës Lezhës? Kubini është një qytet i pastër, gjithë menaxhimi i mbetjeve është sipas ligjit në fuqi. Depozitimi i mbetjeve të bashkisë Kubin shkojnë në landfillin Bushat. Nuk ka vend depozitime në bashkinë Kubin të tjera. Ky është një vend depozitim prej vitesh i mbyllur me ardhjën time në bashki. Si do vazhdohet me këtë? Ne prej një viti e gjysëm që është mbyllur ky landfill dhe janë dërguar mbeturinat në landfillin e Bushatit, bashkia Kubin ditë pas dite ka marrë masat për dekompostimin e tyre, për mbushjen me dhe, dhe kanë qenë gjithë çdo ditë kamionat që dorëzonin hidhnin dhe për dekompostimin e tyre. Kështu që nga një zjarëvënje e qëllimshme mbrëm, puna vazhdon për mbylljen e asaj, do marrim masa edhe për sot për shuarjen e zjarrit, por që ndërkohë nuk do lihet puna asnjë ditë për mbylljen e këtij veni që prej shumë vitesh ka qenë. Policia e shtetit ka qenë vend ngjarje për të parë që Policia e shtetit ka qenë mbrëm në orët e vona, sepse jemi njoftuar nga zjarfiksja për qenë këtu, ka qenë policia e shtetit, presim edhe aktin e fundit nga zjarfiksja dhe policia e shtetit për të na dhënë një vendim përfundimtar. Kur mendoj që të shohet kjo? Ne po punojmë, besoj se shumë brenda ditës sotme do jetë mbyllur gjithçka, pasi mjetet janë të gjitha në punë për mbylljen e zjarrit. Faleminderit.